Unë jam Regje Puka, i diplomuar agronom i mbrojtjes bimve, pedagog i entomologjisë bujësore dhe titulari kësaj lënde, që prej vitit 80, i specializuar për 5 vjet për bimet subtropikale dhe për ullirin, njëkohësisht dhe fermer dhe kultivues i hershëm i agrumave. Jam këtu në periferit Butrindit, në një agrumishte të re, për dhënë disa informacione, disa dhëna edhe të reja, por edhe disa detaje nga studimet e kryera në agrumikulturën shqiptare për problemet e mbrojtjes bimve. Problemet e mbrojtjes bimve janë shumë komplekse, shumë të gjera, shumë të thella, por unë sot do ju flas vetëm për problemet që shkaktojnë organizmat shtazor, që janë dëmtues. Ne jetojmë në epokën e largimit nga bujësia konvencionale drejt prodhimit të integruar, që ka një diferencë jashtëzakonisht të madhe. Dhe për t'ju bërë një krahasim të thjesht, do t'ju rikujtoj kodin e vjetër agroteknik që ishte në anë të çdo parcele, ku pika e parë thoshte punoje tokën thellë. Kurse sot jetojmë në një epokë tjetër që thot punimi minimum ose zero. Dhe pika e fundit ishte lufto smundjet, dëmtuesit dhe barët e këqija. Ndërsa sot, koncepti ka avancuar, bëj kompromis me smundjet, dëmtuesit dhe barët e këqija. Konkretisht, këtu jemi në agrumishte, ku duket që përkujdesit janë maksimale, por janë të tepruara. Për shembull, prodhimi integruar nuk pranon një kositje të tillë të barit për ta nxjerrë tokën totalisht të zhveshur, e predispozuar nga erozioni dhe duke zhdukur gjithë florën, e cila shërben për të ushqyrë gjithë insektet e dobishëm të cilët ushqehen me dëmtuesit e bimëve. Një çështje kryesore në prodhimin integruar është njohja e entomofaunës, njohja një inventari, cilët janë dëmtuesit, specit më kryesore të një zone. Sepse jo vetëm kultura ka një profil, por edhe zona ekosistemi me faktorët e vetë, me mikroklimën e vetë, i jep prioritet, dominancë, përparësi, dhe vendoset një hierarki e dëmtuesve. Gjë që përforcohet mëtej edhe nga teknologjitë që përdoren, që nga i herë janë me ndikim shumë të fuqishëm se çdo faktor tjetër. Në të gjithë botën ku kultivohen agrumet, njihet që agrumet janë më shumë të preferuare se sa ne nga bota shtazore. Dhe në veçanti nga i grupi veçantë dëmtues. Janë dëmtuesit e rendit Homoptera, ose krah njëtët, ku bëjnë pjesë krah bardhat, bëjnë pjesë afidet, bëjnë brezat, morlat e një sër dëmtuesish tjerë. Ndërkohë, kohët e fundit, në Shqipëri është bërë problematik miza mesdhetare e cila nuk ka qenë më parë. Me ndryshimet klimatike, ndryshimet globale, me ngritjen e temperaturës, edhe miza mesdhetare, një nga dëmtuesit më të mëdhej në botë, është bërë i pranishëm dhe është shëndrëluar në dëmtues kyç. Kjo do të thotë që në pikën kryesore, do të thotë në qendër të kryesore, në fokus të menaxhimit të dëmtuesve të agrumeve, sot vendoset miza mesdhetare. Prodhimi integruar është një filozofi, po sot edhe një teknologji, një praktik që po aplikohet në të gjitha vendet e botës. Sot bota përjeton reformën më të madhe në bujësi për reduktimin e pesticideve, që do të thotë, kanë vënë disa objektiva, Europa për shembull, synon që të ulë 50% numrin e trajtimeve. Nësa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si objektiv kryesor, kanë që 80% e kultivimit të kaloj në menaxhimin e integruar dëmtues. Këto janë dy objektiva që automatikisht na përfshin edhe ne, sepse ne jemi pjesë e tregut. Kriza fillon pikërisht nga përdorimi i tepruar i pesticideve, i plehrave dhe i ndërhyrjeve. Duhet kujtuar dhe duhen përmendur të gjitha ndërhyrjet që kemi bërë për të rikthyer përsëri duke i korrektuar ato. Si? E para është identifikimi i sakt i specieve. Nga 16 specie morrash që prekin agrumet dhe lënë gjurmë të thella, duke thithur lëndët ushqyese, duke prodhuar melata, mjalt dhe mbi të cilat zhvillohen kërpudha që shkaktojnë tymthin dhe pengojnë procesin fotosintetik, bëhen një nga dëmtuesit kryesor. Historikisht, agrumikultura ka qenë modeli më i mirë i luftës biologjike. Kjo do të thotë që dëmtuesit
janë tipik sedentar dhe me plot kuptim në fjales parazit, dhe mbi to ushqen shumë entomofag. Është shumë komplekse biocenoza e agrumeve. Për këtë qëllim, gjithmonë metoda kimike dështon. Dhe këtu, unë personalisht jam shumë i prekupuar që të prohet me trajtime, që shumë zorë të zidhësh kolapsin që kryohet për i tyre, për të kryuar një klim favorizushe për gjithë zoofaunën dhe entomofaunën ose akariofaunën e dobishme, ta aktivizosh, sepse ato duan mjedisin e vetë që ti kesh aleat ashtu si kurse janë, si kurse vërtetohet në një pemtore të abandonuar, ku nuk ka asë një problem madhor, gjithka është ekuilibruar. Prandaj, gjeja parë është inventarizimi, përcaktimi i specieve. Duat ju informoj se në agrume janë gjetur gati 90 specie dëmtuse, cilët mund t'jenë insekt, kusha, të grupeve të ndryshme, janë rreth 33 smundje, janë rreth 10 nematoda, rreth 133 barat këqia. Atëherë në qofë se ne do logaristim trajtime specifike për se cilin, atëherë s'do këshim bërë gjë tjetër, vetëm të prodhojmë mjë agrumishte se për të parë teknikat e spërkatjes dhe rezultati do ishte zero. Por mos harrojmë edhe një gjë tjetër, shumë të rëndësishme, që në faqin e parë të çdo manuali shkruhen mbetjet e pesticideve dhe mbetjet sa vinë ngushtohen, sepse niveli i konsumatorit të shëllitur shumë, presioni i tij është shumë i madh dhe kur kërkojnë prodhime sa më natyrale. Si do veprojmë atëherë? E para, si thash, duhet identifikojmë, përcaktojmë hierarkinë, statusin e dëmtuesve, cili është dëmtuesi kyç, tham pak më parë, dhe departamenti jonë i mbrojtjes bimëve po zhvillon një studim prej disa vitesh për mizën mesdhetare dhe ka dhënë rezultate me metodat bashkohore që përdoren gjitha vendet e mesdheut me gratskimin masiv. E dyta është përcaktimi një kufiri kritik. Do të thotë, ashtu si kurse toksikologji është doza, ajo që përcakton, do të thonë, shkallën e helmit, edhe këtu është numri i dëmtuesve në një farë mënyrë. Çdo krahasim çalon. Atëherë ne do ndërhyjmë vetëm atëherë kur ai me plot kuptimin e fjalës është duke dëmtuar. Atëherë kur barazohen shpenzimet për menjanimin e tij me dëmin që shkakton ai. E dyta është vrojtimi, monitorimi. Nuk mund të ketë prodhim të integruar pa monitorim. Dhe mjetet e monitorimit janë nga më të ndryshme. Nga njëherë, një specialist me përvojë e ka më të thjeshtë ta vlerësoj me sy. Gjithsesi, përdoret lupa, përdoren gracka të verdha, përdoren rrjeta entomologjike, përdoren gracka të qëndrueshme fikse, nga të cilat merren të dhëna javore dhe pastaj gjykohet për hapin më të rëndësishëm. Kush është hapi më rëndësishëm? Vendimarrja. Vendimarrja është hapi më i rëndësishëm. Dhe në strategjitë e vendimarrjes ka disa kategori. Nuk duhet ngatrojmë alternativat, masat, ndërhyrjet me strategjitë. Strategjia numër 1 është no action, do nothing, mos bëj asgjë, të rriqu. Kjo është më e mençura dhe kërkon një nivel profesional shumë të lartë. Atëherë kur shumica mund thotë që këtu po bëhet hataja, po bëhet dëm, specialisti mirë thotë jo, këtu do më thënë mund të zgjidhë vetë natyre dhe është ajo lufta naturale që ndodhë konkurencë që ndodhë në nësë organizme. Ky është një vendimarrje që në vërtet do një kualifikim dhe trenim shumë të madhë të fermerve. E dyta është zgjidhja e preparatit. Ke zgjidhja e preparatit, sot të tregu është çoroditës. Çfarë nuk ekziston. Por në zgjidhje bota po kalon në produktet sa më naturale, sa më minerale tjenë botanike me radhë. Preparatet sintetike, me gjithë sukses në tyret pa diskutushëm, që dominon sot, nuk mund të hedhim poshtë këte, gradualisht po ulejnë vëndin preparat. Për shemë, zhvillohet sot një luft, një reform shumë e madhe për mënjanimin e preparateve fosfororganik për t'i zëvënsuar me produkte natural. Ne nuk kemi patur tradit shumë në përdorimin e vajrave minerale. Janë përdorur në çdo kohë. Kurse sot, vajrat minerale dhe janë klasifikuar dhe ndryshe. Nuk quhen më veror, dimror, me spektër gjerë, me spektër të ngusht, por quhen vajra mineral hortikultural dhe vajra agronomik, të cilët janë vajra parafinik. Dhe ata ka një veprim me të vërtet të zgjatur, jo kaq drastik dhe të fort knockdown siç mund ta kenë preparatet e tjera, por janë të qëndrueshëm dhe ruajnë mjedisin dhe mbi të gjitha ndaj tyre nuk fitojnë rezistencë, sepse ato veprojnë nëpërmjet asfiksimit.
vaj përhapet mirë në gjethe, me i diferent shumë të madhe me piklet e ujit, me helmin, dhe kjo është një nga zgjidhjet më kryesore. Sigurisht, unë e përmenda pak më sipër, mbrojtja biologjike mbetet nga më kryesoret. Mbrojtja biologjike ne kemi shumë për të bërë. Ne kemi shumë detyrime duhen ndaj fermerëve për të parë inventarin. Unë prej vitit 1985, duke filluar nga borshqi dhe këtej kam bërë inventarizime, kam përcaktuar specjet kryesore të dëmtuesve, edhe në bashkëpunim me ekspertë huaj dhe rezulton që ne kemi entomofaun shumë të pasur. Por, si thua, u zëm frymën, nuk i lejmë që ata të veprojnë lirisht. Ka specie prej tyre që mund ta bëjnë në mënyrë të përsosur punën boll që tu lëm krahun. Ndërkohë, lajme, ka dhe lajme të këqija, ku disa specie që nuk i kemi patur për dekada të tëra, janë të pranishme dhe këtu, cilat me vërtet duan vëmendje. Në vitin 1985 në Spanjë është gjetur Aonidela auranti, breza e kuqe e Kalifornisë. Në vitin 1986 bashkë me kolegun tim e kemi gjetur në Lukov dhe sot është e përhapur kudo dhe këtu në Zar rezulton ka dhënë shenja që mund të jetë shumë problematik dhe shumë i vështirë për të luftuar. Edhe mbi këtë vajrat veprojnë gjithashtu. Sigurisht me këtë nuk dua të them që nuk do përdoren preparatet e tjera. Por ato gjithmonë me ato parametra që thash duke shkuar drejt reduktimit. Edhe metoda më e thjeshtë e integruar është duke hequr qoftë dhe mekanikisht, automatikisht 30-20% trajtimeve për ta lënë të marrë frymë vetë pemtoria. Do shikojmë që do kemi rezultate shumë më të mira se sa kaq. Rendja pas maksimizimit të prodhimit është karakteristikë e bujqësisë konvencionale. Bujqësia integruar, bujqësia qëndrueshme presupozon optimizimin e prodhimit, afatgjatë dhe mos ketë ulje ngritje të mëdha. Në qoftë se do mbështeteshëm vetëm tek insekticidet, sa do të butat që ato, sa do të pranueshme përsëri ne mbetemi në kufit e bujqësisë konvencionale. Ajo që zgjidh më së miri është optimizimi i një teknologjie. Që me gërshërën, që me krasitjen, me mënyrën se si bëjmë krasitjen, çfarë raport e ruajmë ndërmjet vegetacionit dhe prodhimit, aty afat shkurtër me atë afat gjatë, është, me aerosjen për depërtimin e pesticideve, dhe mbeten domethënë nga problemet kryesorë. Dhe një nga më problemet më të rëndësishme është plerimi. Plerimi i tepërt, i pa ekuilibruar, është thjesht një reaksion kimik. Atë që se merr bima është mbetet toksik, është i papranueshëm. Prandaj në këtë ose plerimi i tepërt në një farë mënyrë themi ne agronomët i llaston bimët dhe pasojat më të vërtet janë shumë vështirë për t'i korrigjuar. Pa harruar asnjëherë që mund të japi prioritet dëmtuesve sekondar që më përpara s'janë njohur, kanë qenë të pranishëm gjithmonë, por nuk kanë patur mundësi që të zhvillohen vrullshëm. Prandaj teknologjia mbetet e para. Një pesticid i përdorur si kos dhe jo si bisturi, gjithmonë është i dëmshëm dhe duhet harmonizohet mirë me faktorët e natyrës. Përndryshe ne mbetemi kret artificial, siç thamë. Historikisht, agrumet kanë qenë modeli më i mirë për luftën biologjike për vetë karakteristikat që e entomofaunës që mbartë, që strehon. Kjo vërteton edhe pse metodat kimike kanë qenë gjithmonë problematike, sepse kanë vrarë shumë insektet dobishëm. Atëherë, del domosdoshmëri identifikimi, dhe për identifikimin duhen disa mjete minimale. Mjeti më i thjeshtë, i pari është syri. Një specialist me përvojë, vetëm nga simptomat ende pa parë dëmtuesin, është një gjendje të përcaktoj që për shembull, ky është Aphis citricola. Se ky e përdredh gjethin në këtë formë dhe në brendësi të tij gjendet insekti që ka disa karakteristika që më pas kërkon lupën. Një lupë me zmadhim 10 herë, 12 ka deri në 32, por 10 herë është kretë mjaftueshme për të parë 2-3 karakteristika kryesore që ka ai. Meqense jemi tek morrat, tek afidet, mund t'ju them se ne kemi rreth 5-6 specie, po rreth 2-3 prej tyre janë më problematike. Është citricola, është morli i zi, Toxoptera granicum, Aphis gossypii morli i pambukut që prek edhe agrumet dhe shumë më pak morli i pjeshkës. Grupi tjetër janë brezat,
është breza e zakonshme Chrysophallus dictyospermi, breza e re e futur 186-ën siç e përmenda Aunidia Lauranti që përbën problemin më madhor, janë pseudokoksidet, të cilat të gjitha duan në një farë mënyrë një seri pajisjes të thjeshta. Një tjetër pajisje interesante dhe shumë praktike për të përcaktuar insekte që gjenden në vegetacion është rrjeta entomologjike e dorës, e xhepit, e çantës, jo ato të mëdha të flutrave, me të cilën bëhet ky veprim në 10-15-20 bim dhe menjëherë me një haustor thithës, që është ky, mbledhim insektet, i thithim dhe vendosen në epruvetat veçanta duke shënuar datën. Kështu, kemi përcaktuar fenologjin e shfaqeve të insekteve më shumë të dobishëm dhe indiferent që përbëjnë të vëfaunës se sa specit e tjera. Dëmtusi numër 1, tani e tutje, duhet konsiderohet miza mesdhetare, e cila shkon deri në 30% të dëmit, pra është dëmi jashtëzakonisht i madh, dhe mbi të cilën lufta biologjike pothuajse nuk vepron. Prandaj jemi detyruar që të bëjmë trajtime me proteina të hidrolizuara, të cilat qarkullojnë në treg të helmuara, duke spërkatur 1-3 metër katror sipërfaqe, e cila tërheq dhe mbyt mizën, sepse përndryshe e helmuar malationi është ndër preparatet që ka dhënë më shumë sukses. Kohët e fundit është prodhuar, të tilla ka patur në çdo kohë, por është një grask mjaft interesante e prodhuar e cila është polivalente, përdor dhe për mizën e ullirit dhe për mizën mesdhetare, ku vendoset proteina e hidrolizuar e cila e tërheq edhe ngjyra e verdhë. Kjo metodë quhet grackimi masiv dhe është jashtëzakonisht me kosto të ulët. Do merret vetëm kjo dhe shishet. Me këtë rast pastrojmë dhe mjedisin se i hedhim vende pa dhënë. Pra, këto janë vetëm disa element të prodhimit integruar dhe të menaxhimit integruar të dëmtuesve. Po thash, pika kryesore është, nuk duhet të ndërhyem vetëm për pranin, se është i pranishëm. Sepse në qofë se do nisim nga kjo pikpamje, insektet janë pranishëm mbi tokë 400 milion vjet për para. Dhe te e kanë shtyrë 400 milion vjet pa ne, kurse ne qytetrim kemi 8-10.000 vjet dhe 250.000 vjet mbi tokë, aqë më tepër. Ne nuk jetojmë dot një ditë pa ta, kurse ato ja kanë bërë pa ne. Atëhere, kush është ndërhyrja, është numri kufiri i dëmit, pragu ekonomik i dëmit, me cilët ndërhyrët. Përse cilin dëmtus ka një prag, që së më lejon koha të i përmën të gjitha, dhe kjo automatikisht qonë në ulljen e numrit të trajtimeve. Monitorimi ka lindur si nevoj pasë zbulimit të preparateve specifik. Përderi sa kishim operonim, punonim me preparate polivalent, me spektrë të gjërë veprimi, si që ka qenë DDT-a e preparate të tjerë, po thuj se si shte nevojëve të monitorojë sepse ishin total, me veprim total. Me daljen preparateve selektiv, atëherë duhet të përcaktuar koha e sakt, sepse nuk vepron në çdo stad një preparat i tillë. Sidomos preparatet e fundit modern, ato të regulatorit e rritjes e me radhë, ato duan një precizion të jashtëzakonshëm. Pra, e përmend këtë për faktin e thjeshtë, sepse monitorimi është gjëja që neglizhohet dhe injorohet më shumë nga fermerët, madje më shumë këtë e kanë shtuar specialistët, duke menduar se ata i njohin dhe janë në nivel më të lartë, e kanë transmetuar pa dashje neglizhencën e kësaj. Unë e konsideroj hapin më të rëndësishëm monitorimin dhe disponimin e disa mjeteve minimum, si që janë të që përmënda, kartët e verdha dhe mi gjitha njëri gratska McPhail që përdoret edhe për gratskimin masiv, si që shikoni në fotografi. Këto vendosin fush dhe duhet të regjistrohen dhe të meren të dhëna në mënyrë periodike. E mirë është do 5 dit, për shdo javë, 10 dit dhe për disa dëmtues tjerë edhe njëherë në muaj. Marja pa informacion nuk mund ndërtojmë dot asë një strategji. Ajo pastaj shoqërohet me vërojtimin direkt për të përcaktuar dënsin. Letë ecë teknologjia në nivellet më të larta,
GS e më radh, në qofë se nuk zbret në tokë për të parë se sa ka pëmëtoria jote. Ato mund të tregoj me saksi se kur shfaqet, pa dalë në fush fare, në përmjet shumave temperaturave, por se çfarë ndodhë. Aty ku zhvillohet teatri i luftimit, duhet shkosh dhe të numrosh për çdo njësi kampionuse, sa është prekja, sa janë gjallë, sa janë të vdekur, sa ka në tomofak, ka nevojë të trajtohet, ndonë se dhe numri mund të jetë i lartë, kur po shikon që ato kanose nga entomofagët dhe prin javë do pastrohen, atëhere me njëherë duhet të tërhiqesh, nëse do të rrush një agroekosistem të shëndosh, të pastër dhe një produkt të shëndetshëm që mos ketë pasoja për shëndetin tonë. Një fermer që harxhon, për mendimin tim, shumë më tepër nga njëherë me herë inpute bujësore se që duhen, nuk i kushton asgjë të siguroj një minimum të këtyre pajisjeve të vogla që i japin, që marrin, në përmjet tyre marrin informacion, monitorojnë situatën fitosanitare. Në qofë se nuk njef statusin fitosanitar të pemëtorës tënde dhe profilin e kulturës tënde, atëhere të gjitha inputet bujësore mund punoj më shumëti për ata që merren me atë biznes, po jo për ty. E parë. E dyta, ne kemi bërë hapa të jashtëzakonshëm, domthonë në këtë drejtim, dhe ka filluar të kuptohet mirë efekti negativ i disa ndërhyrjeve të tepruara që bëjmë. Është koha kur ne duhet të reflektojmë dhe të ecim më me shpejtësi. Nuk ka, s'ka as pak vend vënje ndryshim e praktikave botërore, të cilat janë shumë të suksesshme, prandaj dilemat e ndryshme ose praktikat e vjetra, domthonë u duhet shmangur për një herë. Duhet ju them diçka që prodhimi integruar sot, politikat agrare që ndiqen në BE, shpesh përmendin praktikat e hershme të plinit, plak. Ashtu. I cili jepte një mesazh jashtëzakonisht interesant. Plini, po thosht. Mbill më pak dhe shërbe më mirë. Nuk duhet të kemi as pak frik nga krijimi i një biodiversiteti që dikë dhe mund të tremte, sepse çdo biodiversitet që i ngjan atij naturalit së gjë tjetër vetëm një streh për entomofaunën e dobishme. Kjo është një praktikë tashti gjithë botërore. Ndërsa kjo që shohim këtu, do më thënë, zhdukja e çdo bimësie dhe lënja e gjelbër e vetëm e kurorës, atëherë automatikisht duhet ta kuptojmë që çdo gjë do të sulet mbi këtë pjesë të gjelbër, sepse nuk do gjej dot habitat për jetesë dhe pa dashje, duke dashur të bëjmë mirë, bëjmë keq. Thjesht u japim një mesazh që kthe kokën dhe zbato praktikat e mira bujësore janë, të cilat sot janë ato që sundojnë gjithë bujësinë e botës dhe për të patur sukses të qëndrushëm afatgjatë.